Ditët e fundit familja Berisha ka akuzuar Lulzin Bashën se do të marrë një pjesë të parave nga borxhi me vlerë 700 milion euro që Edi Rama miratoi disa ditë më parë në parlament për të financuar afirat korruptive me oligarkët. Për të mbështetur këtë pretendim, Berisha përmes medias pranti ka publikuar një mesazh të Alfred Rushajt ku urdhëronte deputetët e PD-s që të mos votonin kundër eurobondit 700 mijë euro, edhe pse Basha e kundërshtoi borxhin në kuvend. Ai nga ana tjetër urdhëroi deputetët e PD-s me anë të Alfred Rushajt që të mos votonin kundra. Sipas Berishës, kjo është treguesi pazarit mes Ramës dhe Bashës. Dhëndri i Berishës ja marr Bërmalltezi shkon më tej, duke akuzuar Bashën për pazare me Edi Ramën për të ndarë portin e ri të Durrësit. Sipas tij, Basha e ka kthyer PD në parti për plaçk, pazare dhe plaçk për borxhin, plaçk për portin e Durrësit, plaçk për pazaret me oligarkët. Pastaj ka frikë të pi një kafe jashtë oborrit të PD-s, pisa njohës të kapur peng në pazare e të shantazhueshëm. Dhëndri i Berishës, i cili është nën verifikim nga SPAK për pastrim parash me 17 kulla që kanë ngritur tek ish klubi Partizani, kujton se Grida Duma i ka kërkuar Ramës që të ndajë me Bashën portin e ri të Durrësit, ku vetëm investimi do të kushtojë 2 miliard dollar. Në fakt, në prill të këtij viti, Grida Duma, një nga bashkëpunëtoret më të ngushta të Lulzim Bashës, tha se porti i Durrësit për shembull është projekt nacional, nuk mund ta marrësh vetë ti. Në kushte që e di që real opozita është në rrugë, edhe mund të presësh, siç u ulë për kodin elektoral. Për portin e Durrësit është shumë e madhe se ka të bëjë me pronën publike, koncesionet, pse nuk e thërret opozitën të jetë konstruktive në këtë gjë. Kjo deklaratë u lexua gjerësisht si ftesë për pazar. Edi Rama ka miratuar një ligj ku autorizon veten që të negociojë një kontratë me kompaninë Symphony Invest Limited për investimin në portin e Durrësit. Kompania është në pronësi të Mohamed Alabar, miliarder të Emirateve Arabe, pronar i grupit të mirënjohur Emar, që zyrtarisht, sipas Edi Ramës, do jetë investitori i superprojektit. Mohamed Alabar do të përfitojë qindra hektar tokë shtetërore falas në portin e Durrësit për realizimin e projektit. Në 25 maj 2021, në Shqipëri u regjistrua kompania Symphony Real Estate Development, DEG, edhe në pronësi të sheikut Mohamed Alabar për të kryer investimin, pasi kështu e parashikon ligji. Administratori i kompanisë Symphony Real Estate Development në Tiranë, çuditërisht është Oltian Hoxholli, që administron kompaninë e Erion Isufit, kunati të Lulzim Bashës. Do të dhëna konfirmojnë se Rama mund ta ketë futur Bashën si lojtar për ndarjen e portit të Durrësit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.